pasioni, dëshira dhe shpresa për të ardhmen. Këto janë kolonat që përmbajnë në këmbë sportin e handbollit në qytetin e Shkodrës. E harruar dhe me shumë pak mbështetje, vllaznia në handboll për meshkuj vazhdon të mbijetojë, por me shumë probleme. Trajneri i këtij ekipi dhe njeriu që ka merit që ky sport ekziston ende në metropolin verior, Artan Duro, shprehet se po punojmë çdo ditë për të masivizuar këtë sport ku fatmirësisht po rritet interesi për të. Na mundona që këtë sport me masivizu, duke grumullu elementa sa më të me ushtin gjak këtë sport sepse është harru për shumë vite. Na mundona me shok, me stafin që i kena kriju një staf ish shembollisës ose aktual edhe ish shembollisës të cilët kanë lënë kontributin e tyre për ekipin e vllaznisë. Si të shihni vetë masivizimi dal nga dal kam se do të vinë duke ushtu, sepse mendoj për vitin tjetër edhe skuadra do të rinovohet me element të ri. Do të mesin elementi bazë, domethënë do të ardë me stash, po do të nga dal do t'i lejë rall edhe brezit të ri. Trajneri foli edhe për vështirësitë që hasen çdo ditë në këtë sport, pasi kushtet e stërvitjes janë skandaloze, gjë që shumë herë mposhtë dëshirën për handball tek lojtarët. Në këtë palestër ju shihni vetë, nuk ke portat, nuk i ke, nuk porta shihni na kena dyert edhe murin. Portat kryesore ne kena në pallat, ata në pallat na nuk i kena, vetëm kur ekipet e lëra me dorë kanë pushim mund të bëjnë servite. Një fundjavë. Dëshira është e madhe, po tështi na duhet një palestër më e madhe. Mungesa e kushteve kushtëzon mosardhjen e lojtarëve në stërvitje dhe paraqitjen e tyre në nëshe. Kur fillon loja, një përplasje fillon mur, dëmtohen lojtarët, shohin kushtet, nuk i pëlqen, shkojnë te sportet tjera, futbolli, voleybolli, basketbolli. Po kam qenë marrë edhe handbolli. Dikur ko kanë më masivizuar handbolli. Në një lim me trajnerin shkojnë dhe dy ndihmësit e tij, Giulio Dushi dhe Aril Heqimi, të cilët janë veteranë të këtij sporti. Ato shprehen se po punojnë për të nxjerrë talente përtej kushteve. Po mundohena gjithmonë e më shumë domethënë për afrimin e elementit të ri, se gjithmonë domethënë po e shohim se edhe ne veteran po ikim drejt fundit për më marrë me këtë sport. Du shumë më nal te kushtet që ofron domethënë kjo. Ba me shiku domethënë vendi ku bëjmë servitje është vetëm 10 me metra, ndërkohë që handbolli don një palestër edhe i fush 14 me 20, që as pallati i sportit domethënë te ne nuk na i plotson kushtet, po dëshira jonë është që me pas mundësinë me bati domethënë, se secili prej djemve duhet më mësu me xhantësinë e fushës, edhe këto janë të na bë shumë mangësina, gjithsesi me përpjekjen e djemve edhe me paraqitjen domethënë si temen që aktualisht jam lojtar, edhe në vazhdim këto 3 që do të vinë, shpresojmë që me dhanë më të mirën, po edhe dikush me na mbështet sa më shumë tjetë mujton. Këta djemë tanë janë të mrekullueshëm, do thonë unë jam një ish shembull sepse nuk flas më, domethënë ka pak kohë që si pasojë një dëmtimit, një aksidenti me makinë, nuk flas më handboll, po jam të munduar domethënë me dhënë që mundën më të mirën teme me stërvit të lojtarë, bashkë me Giulio Dushin edhe Artan Durën që është tani i vllaznisë. Tani ka bëj punë të mirë. Vllaznia nuk është e vështirë me mbledh ekipin edhe me i bënë stërvit, po pasi vështirësi domethënë kushtet. Një ndër afrimet e pakta të ekipit është lojtari Indrit Ramushaj, i ardhur nga Ulqini. Ai thotë se në shtetin Fqinj ka kushte më të mira, por përtej kësaj ndjehet krenar që po luan me këtë fanell. Kam luajtur në ligën e Malit Zi me ekipin e Ulqinit për 3 vite me radhë. Tash jam afrimi më i ri i vllaznisë këtu për këtë vit. Në Ulqini kena pas kushte shumë më të mira. Domethënë ka kënë infrastruktura më mirë, kena pas kushte shumë më të mira. Këtu le për të dëshiruar në fakt, po ekipi është i ri edhe ka shpresë. Në fakt jam shumë i madh, unë falenderoj shumë që më kanë dhënë mundësi me vesh këtë bluzë. Jam shumë krenar që e vesh këtë bluzë. Punë bëhet shumë, por mungojnë kushtet. Ajo që bie në sy në ekip është puna që bëhet me moshat e reja. Një ndër më të rinjt është Kledi Kruja, i cili shprehet se përtej kushteve jo të mira, dëshira është e madhe të merret me handball. Unë një vit e gjysmë kam filluar me marrë me këtë sport. Thamë që jam shumë mirë. Kako që i praktikaj. Shpresoj që me vazhdu më tepër. Baba im ka luajtur këtë sport. Edhe me ndjek hapat e babait edhe fillova me rritën këtë sport. Kushtet nuk janë shumë të mira, por
Me kalimin e kohës shpresoj që këto kushte të përmirësohen, e të fillojnë të stërvitejnë në vende më të mëdha, më të hapura. Timonieri kësaj skuadre, trajneri Duro ka dhe një thirrje për prindërit. Ju bëj thirrje prindve që të binë fëmijët e handbolli, nuk paguajnë gjë. Unë du vetëm me kanë mirësardhën në ekipin tim, djem që kanë përgatitje edukative dhe sportive. Ai bën thirrje edhe bashkisë që të bëjë më shumë për këtë sport, pasi nëse ka kushte, do të ketë edhe trofe të fituara. Në bashkisë kam shumë thirrje, domethënë që edhe të handbolli si allon ka basketbollit, voleybollit, edhe handbolli është hinte sport e lojë me dorë. Kështu që nuk e di, inshallah vitin tjetër, thash, infrastruktura është e para. Po, kjo, thamë se elementi vjen, kur kjo kushtet, edhe elementi vjen. Edhe, thash, na nuk e bojmë se vitin me lek, na bojmë për pasion. Në qoftë se na krejojnë kushte infrastrukturë, sidomos prej palestër, se për pas materiale, thash, duhet me falenderu shokët e miqtë e mi, në qoftë se na krejojnë një palestër më hollë me kushtet që i donë handbolli, që i skemat banë 7-7, jo 3-3, 2-2, premtojmë që handbolli do të aty ku kanë, fitues i kampionate e kupave. Sporti handbolli në qytetin e Shkodrës fillimet e veta i ka rreth viteve 70, por gjatë viteve ka patur disa shpërbërje, deri në vitin 2000, ku që nga ai vit e deri në ditët e sotme është zhvilluar pa ndërprerje, por pa një lavdi të madhe ndonë së është fituese e disa trofeve në vend. Gjatë viteve të fundit, fal pasionit të disa ishlojtarëve dhe dashamirësve të handbollit, ky sport po mbijeton dhe po mundohet të ofrojë sa më shumë elementin e ri në gjirin e ekipit, ndonë se mbështetja është thuajse inekzistente.